Da nisim me situatën më të fundit në veri të Kosovës. Së fundi policia ka hyr, ka rritur që të hynë objektet komunale të Zveçani dhe të Zubin Potokut, komuna këto të banuara me shumicë serbe, për kundër rezistencës së një grupi qytetarësh. Paraprakisht, policia njoftoi se po asistonte kryetaret e rinj të komunave veriore, Zveçale, Posavici dhe Zubin Potok, për të hyrë në objektet zyrtare të komunave përkatëse. Policia gjatë ditës së sotme ka përdorur dhe gazin lotësjellës për të shpërndarë qytetarët e tubuar rreth objekteve komunale, ndërsa në vendngjarje u pan edhe automjete të ndihmës së shpejtë. Autoritetet e Kosovës fajsuan strukturat kriminale dhe ilegale të Serbisë për përshkallëzimin e situatës. Gjithashtu me herët gjatë ditës së sotme qytetarët u mblodhën për të penguar hyrjen e kryetarëve të rinj. Situata ishte tensionuar kryesisht në Zveçan, ku turma ishte më e madhe dhe pati konfrontim edhe me policinë.